Ajutu të binte në kontakt me këtë metod rreth 2 vite më parë, në një nga udhëtimet e saj në Bali në Indonezi. Pas një kursi intensiv në SBA në janar të vitit 2019, diplomohet si mësuese e certifikuar e metodës së face yogës, duke e kthyer kështu hobin e dikurshëm të saj në një profesion të ëndrave. Rrugtimi personal drejt jogës së fytyrës në fakt lindi nga nevoja. Në të 40-tat e mia, në momentin që karriera ime ishte duke u ngjitur lart, unë isha gjithkohon duke punuar më shumë jashtë Shqipërisë sa brënda, merja pjesë në për trajnime, konferenca dhe çdo gjë dhe thonë isha super e përmbushur. Në atë moment, unë filloj dhe vëre rënjën e partë të qepallave të syrit, një natë para pasqyrës, dhe bëra keqë. Pastaj fillova parë sa rrudha më shumë rreth syve, cepat e buzëve si ishin më aty ku duhej dhe domethënë ndërkohë që gjithë gjërat ecin mirë, kjo gjëja tjetër më ishte një si tërmet brenda meje, ndoshta tërmet brenda femrës që është brenda meje. Unë ngritën alarmet, fillova duke menduar çfarë do bëj. Rishikova gjithë linjërat e kremrave kështu po gjithsesi domethënë okay, sa do që unë kam trajtuar fytyrën time që kur kam qënë të të njëzetat, po që pala ime vazhdojnë të binte. Për të mos e zgjatur, si gjithë të tjera dhe unë, kalova nga rruga e botoxit dhe fillersave. Ditët e para, apo muajt e parë, ndjesha mirë, po muajnë e katërt, sytë e mi shkonin aty ku ishin dhe im shoj qeshte dhe më thoshte, ja bërë si puna hirushës, që sa kalon 4 muaj orit, i shkon aty ku ke qonë. Dhe filloj dhe më lindin 1000 pikë pyetje në mendje dhe thash, hej, unë kështu do vazhdoj, do me thonë, unë gjdo 4 muaj duhet të shpohem me gjilpëra, duhet të fus loj dhe gjërash në fytyrë, ndërko që e shikoja që nuk ishte zgjidhja e duhur dhe me thonë drejtën, e haja me vete këtë gjë, derisa kaluan sigurisht shumë kohë, nuk dija që atë bëja më shumë, do me thonë, se sa botoxit dhe sa fillersat, dhe në 50 vjetorin tim, ne bëm një, së bashku me tim shoq, bëm një udhtim shumë të gjatë në Azinë Juglindore. Do të rregoj edhe një episod që ishte i dhimbshëm për mua, por ndoshta është kuptim plot për çdo që është si unë, për cilën do femër që është plus të 40-ave në të 50-at e veta, dhe është pak pa shpresë te kjo pjesa, duke thënë që plakja është për gjithë. Mbaj mend ishim në Singapur dhe unë vetë edhe blej një krem 15 ml për sytë, $450. Dhe kur kthehem në hotel, fjalët që im shoq më thot, më tha mua për herë të parë Laura, po më vjen keq për ty, ti mendon që ky krem do jetë ai kremi çuditbërës që do të rregulloj ty? Je çmendur apo si? Dhe këto fjalë domethën sado që i mora anë çikshu si me humor, po brenda vetes më thën drejtën më goditën goxha. Edhe thash vërtet, ç'është kjo çmenduri që bëra? Ndërkohë, destinacioni jon i radhës mbas një javë ishte Bali. Dhe një ditë tek isha duke ishim duke shëtitur buzë oqeanit, më kap syri diku në anën time, në anën e kundër të oqeanit, ku ishin një tufë ndërtesash, dhe thoshte aty face yoga seminar. Kërcita i ka thash do shkoj të pyet çfarë ishte kjo, domethënë më bëri shumë përshtypje, kishte e kuptoi që kishte bënte me fytyrën, me jogën, unë përgjithsisht bëj yoga, jam dashamirë se saj, dhe kur futem aty ishte një seminar 3 ditor ku njerëzit kishin paguar prekohësh dhe vinin nga të gjithë vendet e botës. Me shumë mirësjellje i thash atyre nëse ishte e mundur që të isha dhe unë pjesë dhe dikush që s'kishte ardhur, okay, unë u zëvendësova dhe sinqerisht për 3 ditë për mua ishte një botë që nuk e kisha njohur më parë. Dhe thash, ua, më në fund, ja, kjo është zgjidhja, do me thënë. Dhe mbasi e mendova dhe pak, direkt u regjistrova në kursin për mësus apo instruktor të face yogës në Amerikë. Dhe unë jam diplomuar në janar të vitit 2019. Si ishte interesimi i tyre dhe eksperienca jote me zonja që dëshironin të mësonin më tepër për face yoga, nëse mund të na rrëfesh pak për të eksperiencë? Ishte, në fakt, ka qenë një udhëtim shumë interesant. Në fillim, gjithë mikeshat e mia, cilat janë pak a shumë si unë, që e pëlqejnë të bukurën, e pëlqejnë po të bukurën natyrale, e pëlqejnë stilin natyral të jetesës, në momentin që unë po e tregoja që kshu, do në ndërkohë që dhe para se të shkoja për të bërë kursin, ishin shumë të ekzaltuara dhe më thoshin sa ta mbarosh dhe ne do jemi studentët e tua të para. Dhe e përqafuan me një herë. Interesi ishte i madh, pyetjet ishin të shumta, pyetjet më të zakonshme ishin
si është e mundur që ne mund të bëjmë ushtrime për fytyrën, nuk arrijet të kuptohet sepse njerëzit, sikurse edhe unë para disa vitesh, nuk e dija që në këtë fytyrën tonë të vogël janë mbi 50 grupe, 50 çifte muskujsh. Dhe gjithmonë jam shpjegoja ashtu si trupi ka nevojë për të trajnuar në palestër sepse mban muskulaturën, e njëjta gjë është dhe me fytyrën sepse tek e fundit kur rudhët na krijohen nuk është sepse na bie thjesht lëkura. Përkundrazi janë muskujt që bien me kalimin e kohës, është graviteti që na tërheq dhe në këtë moment që ne jemi duke folur që kur muskuli bie më pas lëkura merr formën e tij dhe krijon rrudhat. Dhe kur unë i jepi argumente të tilla që janë dhe argumente shkencore në fakt, bindeshin, po sigurisht që pyetja e radhës ishte po mirë, po mbas sa kohë unë do ndihem mirë me fytyrën time, mbas sa kohë mua do m'ikin rrudhat e syve etj etj. Kështu që kishte një sër pyetjesh të tilla, po them drejtën që një nga drejtimet e punës time që në drejtim të biznesit face yogës, të cilën unë akoma e bëj, është dhënia informacioni dhe rritja e ndërgjegjësimit te gratë, te vajzat, po pse jo edhe tek meshkujt, që shiko, ekziston një alternativë natyrale e botoksit, sepse tek e fundit mund ta quajmë face yogën si botoksin natyral, apo thënë ndryshe fizikulturën e muskujve të fytyrës. Për ty face yoga është një biznes në zhvillim, është në hapat e parë, por deri tani si e shikon si alternativë për ta zhvilluar më tej? Është një biznes në në fillimet e tija, tani kam mbi një vit e gjysëm në fakt, jam ndjerë mirë, ne kur fillojmë biznesin gjithmonë duam që të arrim majat, por gjithmonë kam parasysh një diçka që kam lexuar që dhe Coca-Cola në vitin e parë të saj kur ka shitur vetëm një ark me Coca-Cola dhe kjo është gjithmonë që më ngushëllon, do me thonë, por interesi është i madhë. Në qëse edhe ju e shikoni, numrin e grave që kanë ardhur sot për të marrë pjesë në këtë seancë të face yogës falas në parë, kanë lënë shtëpitë e tyre, kanë lënë punët e tyre, disa kanë ardhur me fëmijë, kjo të regon interesin e tyre për të njohur me face yogën, për të aprovuar atë, sepse gjërat shunisin. Në fillim ti merë informacioni, pastaj njef pak më pak, pastaj ti nis dhe e provon, dhe kur ti shikon disa rezultate pozitive, a thua, unë do ta bëj këtë. Kjo është edhe mënyra që unë kam zgjedhur për ta zhvilluar këtë biznes. Laura, për gjithë zonja që ende nuk janë të informuara për face yogën, mund t'i japim pak më tepër informacion shkurtimisht se çfarë është face yoga, sa seanca duhet të kryejmë fillimisht që të shikojmë rezultatet? Siç e thash, face yoga është botoksi natyral i fytyrës, është 100% natyral, sepse ne kur bëjmë face yoga nuk fusim asnjë diçka të huaj në tru, përkundrazi, face yoga është stërvitja e muskujve të fytyrës, shoqëruar me frymarrje të vetëdijshme, gjë që ndihmon në relaksimin, qetësimin e muskujve, më pas tonifikimin dhe skulpturimin e tyre, gjë që sjell më pas një fytyrë rinore të freskët, tërheqëse dhe pse jo shumë të bukur dhe shumë më të re. Face yoga nuk është e vështirë për të ardhur te pyetja juaj. Në fakt, për të bërë face yoga nuk e nevojë as për pajisje të veçanta, as për kremra të shtrenjta, as për instruktor. Ke nevojë për të mësuar teknikën në një kurs që është nga 6 deri në 8 javë, që bëhet një herë në javë nga një orë, ti mëson teknikën dhe ushtrimet për një pjesë të caktuar të fytyrës dhe më pas e praktikon atë çdo ditë në rutinën tënde, në mëngjes edhe në darkë. Nëse për 2 muajt e parë ndërkohë që ti mëson, këto ushtrime është mirë të bëhen ose duhet të bëhen 2 herë në ditë, sepse muskujt e fytyrës kanë nevojë që të fillojnë dhe të lëvizin. Mbas muajit të dytë, me një herë në ditë nga minimumi 10 minuta, ja shumë okay është sepse ti thjesht stërvit muskujt e fytyrës. Fytyra jonë imagjino se sa sipërfaqe e vogël është dhe ka 50 mbi 50 muskuj, të cilët janë shumë të vegjël, janë petashuq dhe kërkojnë shumë shumë kujdes se sa muskujt e trupit që janë shumë të mdhenjë. Prandaj duhet të mësohet teknika, duhet të mësohet struktura dhe në moment mbas 8 javësh ose 8 orësh që ne bëjmë së bashku, ti e ke të përvetësuar këto, sigurisht që rezultatet janë të dukshme, po kjo është ajo investimi që ti ke bërë, ke mësuar teknikën dhe ti me këto ushtrime mund të vazhdosh deri në fund të jetës tënde. Kaq është kursi, nuk është se ke nevojë të vish për ditë. Ka dhe diçka tjetër fytyra. Në
në muskujt e fytyrës, në 50 muskujt e fytyrës, 1/3 e muskujve të fytyrës janë shumë të përdoren jashtë masave dhe janë muskujt lodhur, për shembull muskujt e ballit, muskujt e syve, muskujt e gojës, muskuli qafës. Po, ndërkohë pjesa tjetër i bie janë muskujt të fjetur. Ne për shembull nuk i përdorim muskujt e mallzave, ne nuk e përdorim muskulin e syrit të poshtëm. Kjo do të thotë që muskuj që nuk përdoren atrofizohen shumë kollaj me kalimin e viteve ose thon ndryshe bien shumë kollaj. Dhe pikërisht tu është plakja. Ndaj ne në fes yoga mësojmë teknikën si të relaksojmë muskujt e mbi ngarkuar me punë dhe si të aktivizojmë muskujt e fjetur, pra bëjmë atë balancën. E keni vënë re sa herë ne kthehemi nga pushimet, fytyra jonë është shumë e qetë. Të gjithë kolegët, shoqet, çokët që kanë 15 ditë para parë dhe thonë, "Oh, dukesh i shplodhur." Kjo do thotë që nuk kemi më ato orët e gjata para kompjuterit, mbledhjet, lodhjet, përkundrazi. Fytyra ka qenë e relaksuar, dhe gjë që reflekton më një herë. Pikërisht kjo është fes yoga. Dhe përveç kësaj, fes yoga të mëson se si të eliminosh disa nga zakonet e pashëndetshme që neve i bëjmë në mënyrë... Jo, ka të bëjmë me fytyrën, sigurisht me dietën, sepse ne jemi çfarë ham dhe duhet ham në mënyrë të shëndetshme, se ne çfarë ham reflektohet në fytyrë. Po për shembull, mënyra e të fjeturit, nëse ne flem për mbys ose ne flem në anë, shikoni formën që merr fytyra. Krijohen linjat këtu nazolabiale, krijohen rrudhat e qafa apo tek syt. Të mëson mënyrën se si mund të flesh me kurizë. Të mëson mënyrën se si duhet përtypesh dhe mënyra e përtypjes është shumë e rëndësishme sepse zakonisht ne tentojmë të përtypemi nga njëra anë, gjë që krijon muskulaturë pak më të fortë nga njëra anë dhe në anën tjetër e kemi shumë më të dobët. Pra, dhe këtu krijohet asimetria në fytyrë. Pirja e cigares për shembull, ose kur pim në një limonadë me ato pipë na krijon rrudhat rreth buzëve, ose mbajtja e çantës nga njëra anë e supit, çdo gjë reflektohet në fytyrë. Pikërisht, fes yoga të mëson se si të eliminosh dhe këto zakone të që ne i bëjmë në mënyrë të pavetëdijshme, por nganjëherë janë shumë të rëndësishme sesa vetë bërja e ushtrimeve. Fes yoga ka një qasje shumë holistike, do të thonë nuk është thjesht bërja e fizikulturës së muskujve të fytyrës, po të mëson një stil jetë apo ta promovon një stil jetë të shëndetshëm, një stil jetë të ngrënit të, siç tham, të gjërave të natyrshme dhe organike. Dhe fes yoga duhet të thonë nuk është për të gjithë. Për ato që han rënd, që han hamburgera, që bën një jetë jo të rregullt me orare, nuk është fes yoga, është e pamundur, domethënë, nëse ti je gjithë natën duke shkuar në përparti dhe gjumi jot nuk është aq i mirë, është e pamundur që fytyra jote të rregullohet dhe është e pamundur që ti ta përqafosh këtë lloj praktike. Pra është për një lloj, për një grup njerëzish apo shtres njerëzish që dashurojnë natyrën, që dashurojnë jetën e shëndetshme, që e duan veten dhe kujdesin për veten, sepse tek e fundit çfarë është fes yoga? Është kujdes për veten, është dashuri për veten. Dhe kjo na bën që të ndihemi dhe mirë brenda vetes, sepse bukuria shpeshherë nuk është e jashtme, nuk është thjesht në lëkurë, po ajo buron nga brenda. Nëse ne jemi të qetë, nëse jemi të kënaqur me atë çka bëjmë, çdo gjë reflektohet dhe fes yoga është bukuria që vjen si nga brenda ashtu edhe nga jashtë. Laura, besoj se gjithë janë kurioz për pos face yogës, të mësojnë edhe rutinën që ti përdor për të ardhur në ndihmë ushtrimeve që bën pra me face yoga. Sigurisht, rutina është shumë e rëndësishme. Rutina është ajo çka jemi ne. Nëse unë do jepja modelin tim, sepse çdo njeri ka atë stilin e vet. Unë për shembull jam person shumë i mëngjesit. Pse? Sepse mëngjesi për mua më lejon të kem kohë të merrem me veten, pa prishur punët me familjen, pa anashkaluar asnjë detyrim familjar apo profesional. Unë zakonisht ngrihem herët, në orën 5:30 jam e ngritur dhe normalisht dhe këtë lloj rutine unë e promovoj edhe në faqen time të Instagramit. Gjithmonë sa ngrihem, pi një gotë me ujë të ngrohtë dhe me limon.
Më pas mundohem të bëj 5 minuta deri në 10 minuta meditim dhe gjëja që për mua është më e rëndësishme, bëj rreth 3-4 minuta ushtrime të frymarrjes. Pikërisht frymarrja është ajo që na qetëson dhe na relakson, na bën të ndihemi mirë por reflektohet edhe në fytyrë. Pastaj ose vi nga liçeni dhe bëj një ecje të shpejtë rreth 7 kilometra që i bie qark liçenit ose në ditë të caktuara shkoj në palestër nga ora 8 deri në orën 9. Kur kthehem, ha mëngjesin dhe me të mbaruar mëngjesin, unë filloj ushtrimet e face yogës. Janë thjesht 10 minuta dhe jo më shumë, dhe unë në orën 10 jam gjithmonë e ulur para kompjuterit dhe dita ime fillon. Do të thonë këtu kjo është e gjitha koha ime që unë e përdor për veten time. Më pas është koha profesionale, është koha për familjen, për shoqërinë, se ne na pëlqen dhe të dalim dhe të gëzojmë. Në dark, po pa ta kohë, zakonisht ulem para televizorit, duke parë në një film me një pasqyrë përpara, bëj ushtrimet e face yogës pa e parë orën, mund të më shkoj edhe 20 minuta, pa bezdisur njëri, pa bërzhurmë, do më thënë është një gjë që ti e bën kudo që je. Me studime në gjuhë e letërsi shqipe, por edhe studime master për të drejtën europiane, Laura punoi për vite të tëra në sektore të ndryshme të administratës, si dhe drejtuese e një organizate joqeveritare, ku në fokus ka gjithmonë fuqizimin e gruas, ndaj nuk ishte si të ndodhte që edhe biznesi sa i ri t'i përkushtoi gruas për t'i ndihmuar të ndihen më mirë me veten dhe në mënyrë më natyrale. Do doja të dija, jo vetëm unë, por besoj edhe të tjerë që ku e gjen Laura të gjithë këtë energji për të përkushtuar gjitha gjërave në mënyrën më të mirë të mundshme. Ndërkohë je trajnere joge, bën seanca, po je edhe drejtuese një organizate joqeveritare, po ke dhe angazhime të tjera plot. Atë kjo është ajo pyetja që sinqerisht më dhëmb, sepse dita ime është shumë e mbushur apo java ime është shumë e mbushur, ka ditë që ngredhe unë duart përpjet. Sepse lodhem, po mundohem, përgjithsisht jam organizuar, siç të thash, në mëngjes kam kohën time që merrem me veten, pastaj është pjesa e zyrës, përgjithsisht paradita punoj gjithmonë për pjesën e zyrës, dhe pjesa e face yogës është përgjithsisht mbas dite, ku edhe kurset, për shembull, i kam një herë ose dy herë në javë, ose edhe kur bëj kurse që i kam kurse private, i alternoj në për hapsirat, ato i bëj online, në për hapsira që nuk më prishin punë. Kur kam shumë punë në zyrë, dita ime mbaron dhe në 12 apo të një mëngjesi duke punuar. Mundohem t'i balancoj gjërat, mundohem t'i jem shumë e organizuar, por ajo sekreti im, nëse do t'a thoja në thonjza, nëse i përballoj gjitha këto, është sepse unë të dyja punët i dua. Do me thënë, jetën e organizatës dhe punën e organizatës e dua, e dashuroj, janë projekte që i bëj vetë, i riz vetë, e ndje impaktin deri në fundë, punoj me njerëzit që dua, me stafin tim, do me thonë, e kam të kryuar vetë, është my baby, është një gjë që e bëj për vete, po, që të mbanë, si kurse face yoga, është projekti im personal, të cilin, edhe këtë e dua sepse, unë kam 3 vjetë që jam e trajnuar në fytyrën time, ndihe mirë, ndihe ndryshimet nga fillimi deri tani, gjë që më bënd të ndihesh më mirë, të rrit atë besimin vetë vete, etjer, etjer, dhe më pëlqen që këtë gjën ta ndaj me të tjerët, pra janë dy gjëra që unë të dyja i dua. Njëra për të marrë me veten dhe për të shpërndar bukurinë e jetës, bukurinë natyrale dhe tjetra është pjesa profesionale që i kam të krijuara vetë. Domethënë ndoshta jam me pak fat që kam arritur deri këtu. Ke një këshill ose një mesazh për gjitha vajzat, zonja që dëgjojmë shpesh herë që thonë po unë dua ta bëj këtë gjë, po nuk kam kohë. Si ta arrin? Kjo kërkon forcë dhe kërkon vullnet. Unë kam qënë nga ato që deri para 3-4 vjetës, kur më duhet të bëja në i mask naturale, apo në i gjithë, e më mirë, më pëlqente më mirë të shkoja të hargjoja parat, edhe e lija me aqë. Ndërkohë që kur ti meresh me vetën tënde, i shërbem vetës, dhe unë kam pasur dy fjali gjithmonë që ja u thoja njerëzve. Shiko, nuk kam ko, gjithmonë, fjalia e dytë ishte, unë, por nuk kam nerva tani ta bëj këtë. Ndërkohë që është totalisht e kundërta, unë sot jam më e zënë se kur, dhe unë kam ko t'i bëj të gjitha. Kush dëshiron, kush i ka vënë vetës një objektiv për të arritur diçka, dhe është ja i përkushtuar për të arritur atë gjë, pa tjetër ja delë. Ja del sepse jeta jo, ne kemi 24 orë. Sikur se kemi ne që shkojmë punojmë 8 orë në një institucion dhe themi që nuk e bëjmë dot, po aq ka dhe Beyoncé që po
po kor sukses në gjithë botën. Përse nuk e bëjmë dot ne? Thjesht është për kushtimi. Do doja të preknim pak edhe aspektin personal. Jeba Shortja e një prej figurave më të mira të medias në Shqipëri. Doja dija si ka qenë rrugëtimi juaj gjatë këtyre më shumë se 30 viteve, por edhe mbështetja që ke pasur për karrierën, për zgjedhjet që ke bërë në jetë. Okej, kjo është tema e gjerë. Rezari ka qenë gjithmonë mbështetës, është jo vetëm bashkëshorti im, po mund të them që është shoku im më i mirë, këshilltari im më i mirë. Ndoshta edhe më repti shpeshherë. Më ka mbështetur gjithmonë, nuk më ka thonë asnjëherë jo te iniciativat e mia, sepse domethënë ne po flasim për face yoga-n, po unë kam pasur shumë iniciativa të tjera të dështuara me sukses. Por ai gjithmonë ka lënë ti provoj dhe thotë që nëse ti nuk provon dhe nuk dështon, nuk mund të ecësh përpara. Është gjithmonë kreativ si në të gjitha drejtimet, edhe për sa i përket organizatës, ne shpeshherë punojmë bashkë, ai mbulon pjesën mediatike. Po dhe në face yoga i ka qenë një nga mbështetësit e mi më të mëdhenj, jo vetëm ai në fakt, duhet them dhe vajza. Edhe vajza. Ato dilja tek Lori. Lori është mbështetësia ime më e madhe dhe që më ka dhënë goxha dorë, thoshte bëhemë, jepi edhe këtë, do të ndihmoj unë dhe me këtë gjën tjetër. Një nga studentet e mia më të mira të face yogës. Përgjithsisht marrëdhënia juaj si nën e bisi është, je si shoqe me Lorin? Se kisha në shtëpi, do të thënë deri kur ishte studente, ishte e pamundur ta kisha shoqe dhe mbaj mend që kam pasur i thoja një shpreh gjithmonë që se haheshim shpesh herë. I thoja që Lori kur ti kesh nga kjo shtëpi, ne të dyja do jemi shoqe. Dhe në fakt Lori ka ikur qenë kur ka qenë 23 vjeç, tani ka rreth 9 vite që është në Paris, ka krijuar jetën e saj, ka bërë dhe një bebe, është shumë mirë e vendosur atje. Me shumë keqardhje them që më ka hikur një nga mikeshat dhe shoqet e mia më të mira, sepse Lori ka qenë fëmijë, është fëmijë vetëm, po s'ka qenë kurrë përkëdhelur. Është ne gjithmonë i kemi dhënë besim dhe ka qenë një vajzë gjithmonë me besim vetvete, pa varur. Dhe sa herë ne flasim sigurisht se tani virtualiteti e bën botën shumë të vogël, po nuk na mjafton ajo e folur thjesht në WhatsApp, po dhe kur shkojmë Paris apo kur ajo është këtu, kënaqem dhe mrekullohem, po kur e shikoj se sa shumë ka hecur, se sa mirë ndihet aty ku ajo ka krijuar jetën e saj personale, familjare, po dhe profesionale, po dhe më mungon shumë. Më mungon jashtë mase shumë, sepse më mungojnë ato emocionet, ai shkëmbimi energjisë dhe dashurisë kur ti je afër. Këto janë çik ndoshta kostot e të jetuarit në një vend ku gjithë rinia dëshiron të shkojë jashtë. Është shumë e çuditshme që them ato që është e kundërt e asaj që ndjej, po arsyeja më thotë sa mirë që ajo vajzë është atje, sepse është shumë e realizuar. Ndoshta po ishte këtu, nuk e di se si do ndihej, për sa i përket sidomos karrierës profesionale, por ndihem mirë që është atje, me keqardhjen e një nëne që e kam larg. Unë doja ta mbyllja këtë intervistë me një këshill, me një mesazh për gjithë vajzat dhe zonjat që sot kanë në mendje të ndërmarrin riskun për të hapur një biznes, por që kanë frikë. Ke ndonjë mesazh për to? Mesazhi im është, vajza, birini mbrapa ëndrrës tuaj, ëndroni dhe punoni për ëndrrën. Laura, faleminderit që ishe në Rreze Dielli. Të falenderoj edhe ty për gjithë bisedë të këndshme që zhvilluam bashkë. Faleminderit.